Të udhëtosh me tren në linjen hekurudhore Tiranë-Shkodër apo Durrës-Shkodër nga nevojë po kthehet në një sport ekstrem. Shkak për këtë është bërë gjendja miruar e kësaj linje hekurudhore e cila lë për të dëshiruar. Traversat mbi të cilat janë vendosur shinat janë tërësisht të kalbura, ndërsa pjesët metalike të hekurudhës kanë rënë prej hajdutëve të skrapit prej vitesh. Këto pamje të cilat nuk kanë nevojë për shumë koment, i përkasin linjes hekurudhore Vorë-Shkodër. Ndërkohë rastet kur treni ka dalë nga shinat nuk kanë munguar, por fatmirësisht nuk janë shënuar të lënduar në njerëz apo viktima. Kjo linjë hekurudhore për 20 vitesh nuk një asnjë investim, ndërsa ankesat e udhëtarëve nuk kanë fund. Na hymi me udhëtim me tren, në gjithandaj edhe nuk kena siguri me fjalë, nuk kena siguri për jetën rreth parë. Jemi në një gjendje të keqe, tetë keqe për hekurudhën, sepse kjo s'ka asnjë lloj sigurie. Udhëtim me tren, se zonë jonë gjithmonë udhëtim me tren, sepse këtë vend kena në më afrënë, por kjo është tepër skandaloze. Shinat e djegme, vërvitet, treni sami i krami i tjetër, së mi qenë në mi janije detare që për të pa dalë këtë detë. Makinistët e trenave për të shmangur ndonjë aksident të mundshëm detyrohen të ulin shpejtësinë dhe të lëvizin të paktën me 20 km/h.